Jo, përshëndetje të shqiptarë, mirë se ardhët tani vetëm për gaming. Mirë se ardhët shqiptarë tani luaj. Shumë e bukur, shumë e lezetshme, shumë e natyrshme, ambient i bukur, quhet Farmers Dynasty. On shqipeni luaj e re që më ka rënë syn, në fakt nuk është e re kështu, domethënë është ka dalë para disa vite mirë, po e re në synin tem, që se kum po ndajherë këtë luaj, nuk e kum njoft. Mirë po sot penjo. Edhe bashkë me juve kena me lutë këtë lojë. Mirë, po pare se me janë një cini, to e po mas pari. Se qëfar grafike ka, edhe në qëfar natyre, to e po shqipe qëfar natyre. Unë shqipe janë një person që e përqe shumë natyren, si të mas natyren e ka, adhe në fshatit, për shumë diku në pyll, në mala, adhe diku ku s'ka shumë kjera, makina, kujna të vetëm. Edhe që shpeshini këta janë dy këtu të dashuruar, besej unë jem që këtë djali, jem shumë i sigurt, edhe dashura ime, edhe kjo fëmija këtu që po lundë, dhe me thonë vetën. Qa kemi e të bëjmë shqipe këtu është një loj që kena me punu, dhe me thonë në fermë, në fermën tonë, në fshatin tonë, dhe me thonë qëtu në që se shikëni pos ka alo shpia qëtu, që dhe me thonë ina me një fshat qitë, adi, edhe një natyrë shumë e bukur, kështu që penis me lojë new game edhe të këshyrë me qëfar loj është kjo. Dhe me thonë është një loj që kena ma shumë aktivitete me bo, sa i përket kësoj lojës, jo veç në punë, po ka mundësi shkojna edhe në kishë, mu falë, shkojna në martu. Ne, se nuk për dëmë ju ka të ka shumë sene këtu, për s'për dëmë jau po në spoiler, s'për dëmë jau të rigu, se nështë a thani, okej. Okay. A dhe njësë për kom që apë mjau ka lëzu, mirë, dhe me thonë, po më thëtë, vëshpak, dhe me thonë që shtu mu i me këshurë ma open se ku jam, okej, okay, ka shumë sene këtu, me bojnë e to e po, autobusi, me shku me blit ishka në market, me blik si, dhe me thonë, traktora, kësi sene, këtu është mullini, ku e blun, mjëllin, misrin, shto senet, edhe unë është për në kalëzën është ras 7, është i pari, Gusht, është dita e Thursday, e njëte. Okej, okay, e po do ka me fol me qëtë personin. Hello, I'm your neighbor. My name's Oliver. I've been looking after this farm since your grandfather passed away. Nice to meet you, Oliver. I appreciate your help. So this is my heritage? Yes, this nice farm and piece of land are all yours now. Welcome to our little county. Thanks. I don't know much about farming, but I'm a quick learner. I'm sure you'll fit in just fine. We're all good folk living here, and we help each other out. Please follow me. I'll show you around. Okay, siç po shihni shipë ky kuka, Oliveri, kuka një person, domethënë që është këtu si koqshi jemi, edhe po thot pasi baba yt, grandfather, babgjyshi, yt ka vdek. Ka ndërru jetë dhe me thonë të kalon ty këtë ferma. Dhe me thonë kjo këtu ferma që po e shifë një është gjithë e imja tani. Dhe me thonë unë tha jem kujdes pak tha, pasi ka ndërru a i jetë. Tha pasi e rritë tha titër, dhe me thonë je po burë. Tha të kënë tha ty e gjithë kjo pasonia. The farm is quite in a poor shape. Few repairs have been done here. Që kjo bëdhët është ferma shqipe ku u ka prishi. Kanë shqipe që shko ka brenda ku ka e prisht o vlo. Dhe me thonë mujna me hopë, po jene të e po shqipe këtu kur rinë ljopët, on është prish, dhe me thonë këtë dhe shqipe mu rinovu edhe sa ma shpejt. Dhe me thonë është një loj shumë e bukur shqipe ku kena me rinovu këtë këto, kena me neq me drosa, kena me bon qysh ka qenu se ma e bukur, edhe për në ka zënë. The roof needs work, but you can have some sleep here, perhaps, or even store some food. Ok, që kjo ku ka shtëpia ime. You have to bring this farm to a good shape yourself. Soon you'll see how to do it. Çi kjo ku ka shtëpia jeme, që jeni to e po, që tu ne po flenkam. Mir po jeni to e po shipe kulmi, po thot është i prisht. Është domethënë i çmontum krejt, domethënë drosat kanë kërsitë, janë çmontum krejt. Duhet, normal që duhet shipe me rregullu kulmin se nuk mujun me fjet aty për mi. Me mrona e sem pinaltet aty, domethënë duhet me vendos. Është i shtëpia e bukur shipe me mujtun këtu me fjet, me hunger book tonat mi bëhatin. Mir, tani po mkallzon për vendin tjetër. Here's the garage for your vehicles. It's empty now, but I'm sure you'll need it pretty soon. Your grandpa didn't finish the upper floor, but if you can afford building materials, then you can fix the construction yourself. Çi kjo ka garazh da ime, kur unë më imi vendos makinat, po se për shembull traktorin, makinën time, ndaj traktor tjetër, domethën çon si punës, çapo diunë, domethën lloj-lloj kësi gjona, çaj përket bojtësis apo rrugës. Mirë po tha edhe këto duhet tha me rregulluajni tuaj poshtë për çysh është në kondicion shumë të keq. Jeni tuaj poshtë për mujna me hap pak me këshir brenda. Mirë po skica me këshir shipe, është shumë, domethën,
Okay, dhe këto mujna me hop me këshu që ako. Do që i përna kretë me regullu këtë vendin, sepse kjo tani më është shtëpia ime, është baba ma, dhe me thonë, babgjyshi ma kalon. Edhe këtu nalë që përshive duhet me regullu e në to e po drosat nalë që shkanë rohë kretë për tuke. Shkona tash të këshu me kjo që përna kalzën për të qëkjo tjetër që tu. This is your barn, empty for now, but you can use it to store hay for your animals. Just fix these holes first, or everything will get wet. Okay, që ky vend ku ka si lloj, çme thon, shtolle, ku ne çdo e moj kashtën, e moj barin, e moj ushqim për kafshët e mia, atë që tu vi e marr kët kashtën apo çahojnë domethën këta, domethën kafshët, shtëpiake edhe i çaj aty në për me hunger. Është një vend shumë i mirë shipë, edhe një vend shumë i bukur për me mujtë në që do me vendosë ushqimin e ty në atin. Se cila shpi e pas ka vendin e sakt për qa onsht. Atin shumë e bukur, shumë e let për me mësu. Edhe që ke e funet që do besoj. The cow shed is old and needs some work, but it's still solid. You can do the fixes and upgrades yourself. Try fixing those holes first, so your animals stay healthy. I see you've come prepared and have your own tools. Good. Try to fix these doors since it's stuck and won't open. Po më thot tash që ton me rregullu, po thot ka po pak kësi domethënë si lloj vrima duhet me hek, po thot me rregullu është e thot. Kështu që na kena mëkëshir tash pe çysh mujna me rregullu. Domethënë që tash pe ushqimat që unë mujmi i hunger në ndërkohë që punoj, në to e po këtu poshtë na kallzon uria 93, ndërsa gjumi është 95. Kur ta shkojnë këta te pushë, na duhet me fjetë dhe me hongër bukë, se për nërëshe nuk mujna dhe me thonë me bjetu vdesëm normal, si një të rolë duhet me hongër njëri, që tu i kina dhe me thonë që duhet me bon, që kjo është për me bon repair, për me regullu diçka që prishët, kjetë tjetra, oke, okay, edhe një duhet me na dolë besaj, oke, okay, ta shë kina këton që punojmë, edhe vina këtu, e mojna shtypët, a i të po, shikënë sa fort e regullën shqip, e regullova. Dhe me thonë me që të senën une i qesë dhe me thonë ata se luj paskia edhe drozen edhe e regullaj. E hopa dhe me thonë nuk ka vrima mojnë e to e po e kumë regullu shumë mirë. Ah, shumë fort. Okej, okay. Dhe me thonë që se e prejke këton tjetre në kalzën me të zezë, me të ku që në kalzën se ku është e prisht, ku dënë mu regullu. Dhe me thonë e to e po shqipë ku po në kalzën, po në kalzën që tu pak. E lujna që shto. Edhe e regullu më shqipë, e to e po. E kena luj pak, e kena regullu, e mbyllëm këtë derën. Ok, shko na folëm tash me këtë burrin. Ky më na kallzu për po na shtin tash. Shpak, ta hekum tash këto, çështo. Mirë. Po më thot, vendosë një skele. Skele shipen ato që i përdorin më shumë ata që punojnë për ndërtime me ndërtu diçka. Të më thon duhet me vendos. Ok, duhet me vendos çtu shipe ose çtu. Për vendosë unë që tu. Që kjo është i bënë skelja. Skelja është për me mujtë me hypë nalt. Edhe na hypë më nalt. Shkollve. Qa është tu. Jej. Ta ollonë të është duke e regullu vetë. Oke, okay, kena hypë këtu nalt. E ta është duhe shipe që ta nami regullu. Në to e po këtu është drosat jenë prish. Të me thonë dojën tho, kanë ro push. Dojë të me thonë paskia ju ka hejke se në vene. Mirë po e në to e po shipe që kjo është ferma ime. Është shumë e bukur. Shumë sene kena me bon këtu. Kena me tani me bon kafë, shtëpjake, okay, mirë. Ok, ku në të shkuaj tash, o të vrapu. Ok, bese që duhet me një kun aton. Mirë, po mas pojve shtë akshyri jam uj me regullu në që të venin që tu. Ok. Mu i me regullu edhe që ton. Edhe që ton. Qashtu. Edhe këton. Qashtu. E një të e poshi për shumë. Let e rregullon, nuk është vështirë, më thon, wow, sa vështirë më rregullu. Është shumë e lehtë për me lut, më thon, shumë e lezetshme. Ato po shtajnë drosat e reja që ja kanë vendosur tat pak si me ngjyrë tjetër, kanë këta të vjetra. Mirë, po për rregullojnë anë më pas qeton. Pastaj shkojnë atë Oliveri poshtë, edhe këshurmi çapo na thot ai. Okej. Okay. Op, kështu ro poshtë mund ta, okej. Okay. Mirë. Tanojnë ashi për këtë punë në gjys, sepse do vina pastaj, ne po shkojnë ataj poshtë se na ka thirr. A i vesh më tha vene këto, atë në vendasë e skelin e dhajt e po ishë mirë po une për Maroket, shkova nalt me rëkullu, oke, okay, edhe që tonë kjo është për traktorin pësoj.
Por me marrë ta dhe me shku të rejtë. Up, shumë e fort. Ta shumë që përna thot që tu të shako që tu. You can store harvested grains in the silo, so you can use these later, or sell them if you want. Before you use the silo, remember to fix it first. Ok, që kjo shqipe kuka, silo, kur unë për mujë këm e vendus, që aton që pekurri. Dhe me thonë, që për dyre, këtë senet që kurën këto, misi këto senet, grunin, dhe me thonë i vendosit që tu edhe i rruj. Po thot, ose mund është mi rrujt për mi përdur për vetën tonë, për shumë me hongër në i sen, ose mund është me shqit tha për me bon pare, me ble senet materiale mat mira, mat shtrejta. Take a look at the greenhouse. You can grow some veggies here fast to earn some quick money. Still, you'll have to fix these holes so your plants can grow to a best effect. Okay, këtë tjetra që për kuo ka për me mujt me mbjell perime, domate, patate, tranguj, sene ven, adin, për me mujt tha pastaj me shik, qështu tha mujsh me bopore, adin edhe gjithashtu, është një loj shumë e bukur shqipe edhe shumë për përqen, shkona ta shumë i ta që për thot qëtu. I see your grandfather bought some materials to fix it already. You can use it to rebuild the greenhouse as good as you can. Ok, dhe me thonë mirë, po e një toj po shqipe se kjo këtu është e vyshkur. Dhe me thonë që shu u vyshk. Dhe me thonë i ka hub njyre, i ka hub materiali krejt. Duhet me hek që tonë që është si me të kaft. E kjo tjetër e një toj po e ko me të borë që dhe me thonë edhe kjo nuk është bashkë mirë. Mirë, po na i kina që tu. Po thët i ka ble, po thët më babgjy shqyt, po thët këta metalat. Ate nuk e ka di që ka me dik, ate i ka ble ozër, tha po. Ok, unë e ja kry. I kena marë metalet, shkojna këtu edhe ja nismi mdo këtë prej qëtu. E hej koma ato edhe vendosëm këtë tjetërën. Që kanë e që përqysh jam të apo, a unë është bukur, a nuk është bukur. Jam të nëreq. Jam të e vendosë këtë rejën. Qa ashtu. Edhe këto e nëreqëm. Edhe këtë tjetërën. You are pretty good at this. I'm sure you'll do well on this farm. Actually, I might have a job for you myself. What is it? Why don't you come to my place and do some fixes to my barn? It's mostly roof that needs work, but some walls need attention too. I don't have much money, but I'll give you my old tractor as a reward. I'm sure you can use it. Okay. Shqipe që ke loja ma shumë për pëlqen që po folin këta. Dhe me thonë janë të loja që nuk folin njerës iq, veshti qëtë push. Dhe me thonë ata titur nuk folin iq. Mirë po këta shqipe po folin që pëpën lojen ma të lezitshme edhe ma të kuptushme. Por me mujtë dhe me thonë njeri me vazhdo ma tutje. Mirë po këshqipe për po më thotë mujë kemu mësu shumë shpejti. Po thotë në këtë punë se po qa që shpo punan. Mirë po për thotë e kom një punë për ty te ferma jem. A mund është ta me orë me mni mu. S'kam tha pare me të dhonë, tha shumë, mirë po tha ta jap një traktor, tha, si shpërblim. Po më pëlqen, po më thët, ta shumë në mujë me zgjadhë, po ajo, po për thëmë po, shqipe. Po. Sounds good, I'll take care of this. Okej, okay, qëka e tashtë e Holiviri? I'm going back home now. Good luck, and see you. Okej, okay, dhe me thonë kjo shqipe po s'ka shpin që atje lartë që shenë të e po, e tash kjo është të shku në shpit vetë. Wow, qëfar loje bukur. Kjo po s'ka shpin që atje lartë që dhe me thonë, koka gotis shumë e vërtet këtë loj, shumë e lezeqme me kuptu. Ky po shkon atë lart në shtëpi vet, rrugës Oliveri. Wow. Unë do të them jam qetu për momentin, unë muj ose me rregullu ose me shku te ky, do të them për me punu atje, taj, ai më tha ta japsha traktori, tha si shpërblim. Mirë po shipën atë ke shtuaj këshirin në vesh vendin tëm mas poj se çka kam unë këtu. Wow, pasta shumë sene që tu duhet me rregullu shipë, ai netoj poshta bllokat, cikllat duhet mi vendosë që në kon. Kam shumë sene shipën për me punu këtu. Ej, okej, që tu kena me punu edhe këtu gjithashtu kena me nëreq. Oshtë mirë shqipe na mja njës me qitë repair edhe me njës me regullu dishka. Mas poj që ato është shqipe me regullu, oshtë që tonë që i e lam gjys parës. O, që shpja i ka tash me këtë senën. Dhe me thonë kjo është e metalit që une dhe me thonë me flex njerë pja i ka dryshkin. Jene të e poqër. Pja ik dryshkin, pastaj pesej mujna me vendos ndoshta me atë me këtë tjetrën. Mirë, për ta shoja mujt direkt me mor këto. Mirë, për me vendos direkt atin pa ja ik vyshkin. Qështu. Edhe kësoja bojna qështu. Shumë lezesh me shqipe ke loj. Oke, okay, ke knina është dhe me thonë e mirë. Mirë, po
është më mirë mja vendos me tholin, do këtë ma i bukur Shqipenit, të e po sa bukur e në të e po. Që shenë të e po e Shqipenit, këmë regullu sa i përket onës, dhe me të pjesës ansore, e ku, ok, edhe shtu më posa jetë, që e shtu, sa i përket pur Shqipenit, këna regullu krejt, e ka edhe nalt Shqipe për me regullu mirë, për nalt na vyn me vendos asi loj skele, që si, mujna mi vendos që tu, onë Shqipe shumë e lezesh me kjo loj, për me mujt njëri me punu, dhe me thonë mund është me vendos skele ku dush, edhe sa dush, dhe me thonë është pa limit, edhe këtu lartë, jene taj po muj edhe këtu me vendos, për me mujt lartë me ypa të nalt, edhe me mujt me punu, dhe me thonë shumë e let, për një njëri me mujt me punu, mujna edhe me qitë rebuild, kjo rebuild është për shembull që tu, mujna me... Nëse njerës mujna me bom, besaj ma të tje. Mujna të të shka me bo build. Okej, okay, mirë. E qesëm që ato tjetërën. Besaj edhe këton kena me mësu qysh me mujt me vund, dhe me thonë cigla blokatin për me mujt me nreq. Mas pa i shqipë po hypëm këtu lartë, edhe pjanis më si parës. Okej, okay, du të mas pa i me marë metalin. Me marë metalin për këtu. Na paska nëm po aje, baba që se pi thëm po bre, baba gjyshi se për nga trona. Inshallah nuk thejet gjoma, inshallah së thejet gjoma që po hypi këtë nalë, besbese që thejet se jam s'kum hongër buk që 2 of dit më kanup kilat. Që shpe shqe që pe kena regullu krejt? Ok, atë shtu në paska i ka njerë spesha. Mujna gjithashtu mdohet edhe dritaren me hop, në njënën, ok, atë shtu në hajit. Ok, mujna edhe me hop dritaren, njënë të e poshqe për qështë e ku më hop dritaren, për me mujtë e mu aeros, pa e këbrend, edhe me thonë me i një aero me bukur. Ok, shumë mirë edhe këto mujna mi hop qështu. Nuk është ketë shqipe mi hop, se mos mi hop pak, qashtu edhe këto, hape, hape, qashtu. Edhe këta, mirë. E kena kry shqipe, këtu ta shoja muj mi heku në këta, dhe me thonë, ok, se nuk mujna mi hek, këta dhe me thonë skelet, po këta rrinë që tu besoj njerë. Nese se na vyna pet skillet. Qëna shqipe njerë të shpja jeme mas pari, edhe ta këshyri qysh onsh për me mujt me fjetën aty, edhe ta këshyri brenda qysh duket. Mas pari të këshyri me hongër dishka. Jënë të e për shqipe ushimi 72, duhet me hongër një mull. Një mull, edhe një, edhe një. Jena full shqipe. Kena edhe qonsh kjo, qumsht. Edhe kena peshi. Peshk me sos domatesh. Edhe kena qumsh, mirë po kondenset. On është i zirë, dhe me thonë të shka qështu. Hopëm dhejra për me hi brenda. Jënë të e po shqipe dhe shpia jeme brenda duhet me regullu. Ndokët, a pishin e shqipe. A jënë të i po që ta plokat, që ta gurzi, që ta plokat, që të jenë munges. Na duhet me regullu këto, pse mos me regullu tani shqipe. Ma zirë ashtu ofër vetëm. Ja pojna qështu, edhe regulluëm, edhe tjetërën, edhe tjetërën. Jënë të e po shqipe i kena regullu, on shumë e thjesht, edhe shumë e lezeshme. Por me mujt njëri me mësua atë këtë lojë, është shumë e mirë. Edhe këtu të më thon, na do shipë me rregull, pse se kjo komu bën shtëpia. Jo, që tu kena me fjet. Mas dikush shipu në komu martu, nuk e keni idenë se po kam se më kallzu pak për mja u bën lojën më të lezetshme. Unë shipë komu martu këtu. Dhe më thonë edhe komë bën fëmijë pastaj, edhe fëmia jam komë dol jashtë me lutje shumë sene këtu me bue, me punu, dhe më thon kena me pru lop. Qen, kof, shopioke, pula, senë, venet. Që kjo është, ku është për bep. Këtu e në to e pashqipe. Kjo është këtu për bep. Mujna qëtu mu ull, pak me pushu. O kjo është mina me shku mja fu gjumë mas pori. Qëtu e kina shtrotin apo. Jo, këtu është shtrotin do shta i mamit. Këta i grus. Shtrotin jem nuk e di ku është. Ose nuk kam i shtratën e. Okej, besej më se kam ti të kun. Okej, këtu për mulo, besej njerës kina nevoj. Që shpëshjet nuk mujna shqipe me fjetë, sepse është ditë atin, që a kina nevojna ditën me fjetë atin. Ditën du të me punu, ditën nuk mune të njëri me fjetë. Ok, edhe që du shqipe du të me regulluin e to e po, drosa sa keqin shpiteme. Që ashtu, ja pojna repair, që ashtu ja vendusim drosat. Ja to e po shqipe sa bukur u vendas shqipe. Besaj se ma vojnë, do shta kina me mujt edhe me bledi shka tjetër, për mja shtru të me thonë këti u nej parketa, shka që shtu. Shumë mirë, atë na kena më nëjësen me regullu. Të mbyllu, oke, okay, qëna të katit dytë. Këto nartë a kena nëjësen me bon.
Edhe këtu domethënë duhet më rregullu që ta, pse jo? Edhe këtu. Ashtu. Shumë mirë. Këtu është një dhomë tjetër, këtu është dhoma nejës, që përshtu ku rrejna ka erë. E posta një televizor. Ok, dhe këtu e regulujna. Që ashtu, u regulu. Dishka tjetër me regulu, nësë bese që ka perdët shumë të forë dhe shumë lezet. U këtu ka ka dhe veni për fëmin me lujt për atë bebën. Fëmin tem. Pas ka i me lujt aty. Wow, ok. Shto free hands. Shkojnë apo është dollë mi ashtë. Jo, kapim. Ok, këtu kuzhina. Kuzhin nuk kem duket. O, oh, posta me hongër, shipe. Po mujkë nga dhe me hongër në esen. Po mujkë nga dhe me gatue. Mujkë nga me gatue dhe me thone sup domates italiano. Zucchini sup. Dhe me thone këtë që ta që pishini mujkë nga dhe me thone me gatue na. Mirë, po për momentin nuk mujkë nga me gatue. Sepse nuk i kena gjonat e tira, dhe me thonë për me mujt me gatu. Na duon qatasenet, na duon domate plët. Unë e këm do domate, ama duhet halot domate e tira, normal. Okej, okay. E regulojnë allo që tu pak. Këtu, që akomër këtu, këtu ku ka dhe një dhumë tjetër në shpiteme. A, po drumi. Kjo është po drumi, shipe. Oh, shikari këta turshit që ishtin ngro. Turshit, oh my god. Sa fort, këtu gurzja po qymyr, gurzit zi. Wow, wow. Shumë bukur shipe taman për me kalu dimrin. Shumë mirë, okej, okay, ikum pi këtu. Mbyllum derën. Edhe këto e mbyllum. Edhe këto e mbyllum. Dal me shipe tash me punu, ball bomba i gare. Ikum jashtë. Mbyllum derën. Edhe këtu shipe, edhe këtu kena shumë me punu. Kam janë ismas pare, që tu është mirë që derën që tu me regullu. Repair. Duhet me regullu shipe këtë derën. Që ashtu. Këtu e mbyllum derën. Mbyllë, edhe këtu duhet me vendos këtu pak. Qashtu. Qashtu, jenë të e poshqipë që shë regullova derën sa mirë. Edhe këtu duhet me vendos dhe cigla. Qërë në shqipë sa furt. A jenë të e poshqipë sa furt. Dhe me thonë ku ka vrima që edhe këtu ka vrim. Që ka në rokta, edhe këta mujna me regullu. Qashtu. Sa furt, e shumë po pëlqena. Edhe këtu nalë duhet. Edhe këtu. Jene të e poj shqipe sa bukur është të bon. Edhe këtu brenda shqipe kena shumë me punue. Pse që tu kena me punu shumë? Se kur ti bina shqipe kofshët, kur ti bina këtu kofshët, kofshët duhet me pos një ambient bukur këtu. Amo për momentin nuk është mirë i që jene të e poj shqipe këtu nalë duhet më regullu. Këtu më duke të kjo ka si maqin që po vendos ka qonsh kjo. Fasule. Dhe me thonë pia tje push i qesë qëtune. Nuk i di që ajnë këta. Ok, ta vendosim atë qëtonë ta regullojna. Shyrën e shqipe sa bukër. Shikane sa bukër e regullova dhe këtu. Edhe kënina do e regullojnë. Ta ashtu. Edhe këtu e regullojnë. Edhe qëtu. Shumë e lezeqme. Edhe qëtu. Na. Okej. Okay. Këta tjetë pilojnë, a shqipe. Shkojnë a shqipe në mas pare të Oliveri. Okej. Okay? Shkojnë a të Oliveri. Edhe të akshirë mja që në ka thonë me mnimu mu dishka. Për me të adhonu nëse shpërblim traktorin. Edhe të akshirë mja shqipe qëfar shpi ko ky. Një natyrë shumë e bukur, shqipe në të e po dhe ju. Një natyrë shumë e bukur. Që ko që të? Place Beehive, 250 euro. Dhe me thonë ke lu e shqipe i ko... me euro e ko, nuk e ko me dolar, po e ko taman me euro të Europës. Beehive po thot me vendus një asi maqin apo një asi ku rrin bletat që e përpunojnë mjaltën. Dhe me thonë mu edhe që ato me bon, mirë po 250 euro. Unë për momentin nuk i kam 520 euro i posta. Që ku i kam këtë? I posta 520 euro. Që dhe me thonë nuk është një interesant me vendus tash. Po shkojnë njerë të aj burrin. Edhe të akshyrimi ta jep që traktorin. Normal në dohet minimu ati. Ku e pat më shpin kë. Ndo këtë e pat është pak a i tha shpin e kam. Ok, mujna mi akshu shpin. Na, ok. Që të e kam shpin teme. Gjo një unë jem qëtu. Aj personi ku e ka Oliveri. Oh, ku e pas ka sa larë shpin.
Që ku e kohë shqipe? Unë jam qëtu nalë për momentin. Jo qeku jam une. Dhe me thonë qëtu kjo e kohë. Po duka dhe pak me cë drejt. Pastaj, okej, okay, pak po duka me cë drejt. Ndohë, ta jam mirë të shku, po. Po duka drejt me cë, pastaj më këthy në djodhë. Unë në përkëthina direkt në djodhë qështu. O, që ma i sen aty? Që ma kjo lejlek? O, lejlek, o. Ej, përshëndetje. Okej, okay, pëse qenë aty të shku drejt e taj. Okej, okay, drejt e te Oliveri. Se të ma e pëshipe Oliveri. Okej, okay, po mu i këna shipe. O, po mu i këna shipe edhe me ble tokë. Po mu i këna me ble ari. Dhe me thonë 25.000 euro me ble 1.87 ari. E hektar, besa janë shiky, hektar. 1.87 hektar. 25.000 euro. Wow, unë e shqipe i kam 520 euro për momentin. S'kam pare me ble tokë. Qëta po mu i këna me ble? Një të e poshë për qëfar detoje ko kjo loje shumë e lezeqme. Qëkën e na te Oliveri, ti një mojnë adi shka që më ka thonë, edhe një të majpë që traktojnë, edhe përshkën e na me traktorën shpina. Ta një shqipe kanë shumë sene këtu me bon, shumë aktivitete, ju këmë thonë, shikan e sa senet janë për me bon. Shikan e shqipe, a një të e po. Krejt që ta janë për me punu njëri, edhe me bon dhe shka me transportu, me shku në deti. Qëtu shqipe muj me shku e një të e po ku përshkru në place to relax. Mund është përthat me shku atje me pushu, është si loj deti. Me pushu, me punu diçka, chill me bon. Ose me familje, ose veta. Dhe janë shumë e lezeqme. Shkojnë atë Oliveri, po me ditë ku është Oliveri. Oliveri, më ka thonë, më ndoko që më ka thonë, më janë ndërtue këtë në kullëm, dhe drosa, më ka thonë Oliveri. Dhe me thonë qëtu qëtu naltë, ja qesmi këta skelet, ja vendosmi skelet qëtu. Ka jenë më shkollet. Shkollet s'mi ka qitë në këtë. Ose vish pak, mos muj piqeni, na? Në. Oke, okay, që, piqeni na përdu ka shkollet. A, nga bimja ku mbon porës, piqeni na e në shkollet. Dhe me thonë aty nuk bën mi janë zonë vendin, adi? Se ja ku mëzonë bashkë vendin ku aje hop dirën, s'duhet mi janë zonë aty. Oke, okay, që kojna na, që shtu, oke, okay, që ta duhet që përna mja regullu që shpesha. Repair. Ta shtu, op, rosh pusht. O, oh, ku min, ta jo vrima, ku mropi që tu. O, oh, zë, qëfar ka bimi, që le dirën. Më falin shpë. O, oh, me më po Oliveri, thë, që shmër kërë o ta jo vrima, po ti nre që mas pari, pas ta i shkila aty, adi. Ja regullojna që shtu. Qashtu. Edhe që ton qështu. Me zis po pres që be me madhon Oliveri që atë traktorin e posh atë i posh. Në do këton shaj traktori kuq që ko me madhon. Edhe pëse që traktori kuq ko me na krynjeve shumë pun. Sepse me traktorin e kuq mujna mja lidh një lidh se për mas. Një asit që mund është me pluga me dishka me bon. Edhe me bon tani me kësit. A di shka me bon. Edhe këtu. Këtë onën ja kena krytash edhe onën tjetër. Edhe onën tjetër. Ta ashtu. E po s'ka që të maqinën e fort kjo shqipë ndurë. Shumë letë atin për i bënë repair. Ashtu, edhe qëton qëton, edhe dy herë, edhe ja kena kry Oliverit, ta këshërmi aj apo na e pëta traktorin për një me, a veç fjalli ka pas, veç sa për me nashtin pun. Mirë po kjo ku ka një person shumë i mirë kjo Oliveri, adi, a kena modi shka mirë regullu? Ok, edhe shtu në fun, se pas na po. Ok, a kena modi shka? Okay, si jem të po që ka dishka mu. Që shpëshjet nuk pëshet që ka dishka mu me nërreq kjo. Po pëse mës duhet pusht me hi mës ka najsen pusht. Me regullu. Okej, okay, pusht nuk pëshet dishka. Okej, okay, pëse që të murin që tu mës duhet. Jo, kjo murin është pëse jo është vet që shtu i marum.
Ta këshyrë me qështu, na mujna me këshyrë. Okej, okay, a, qëto përdo kam ja regullue. E në taj po shqipe. Unë e shqipe muj me këshyrë, qështu, që? Se cilën pjesë, dhe shqipe muj me këshyrë për me dit. Që, Oliveri, ko ka qëtu, a? Që më ku ko ka Oliveri? Ko ka të dosh me prej drun, okej, okay, tja regulleja që ato në shqipe. Ko ka të dosh me prej drun, jena shumë këshit mirë shqipe. Jena këshin që ja qojna mirë, pasha zotin. Shumë mirë ja qojna. Okej. Okay. Ja regulojna. Ok, ja ka më diçka të fundit ta këshyri. A këta qenina. Ok. Ok, ja kena kry shqipe. Dhe me thonë shqipe, kjo Oliveri e pas ka dhe një gruet vetën. Që kjo ko ka gruja vet. Që kjo shqipe ko ka gruja vet. Gruja Oliveri. Ta më njën të e po. Nuk ku ka happy. Jeni duaj po që shpitela i smiley emoji që nuk është happy. Që se këshur mi Oliverin që që shpitela ti me gjelë. Për që është i knasht. Që të punu ku ka dhe kjo. Dhe me thonë kësoj për duka mi akryna i pun. Për kja më gëzua dhe nëse diçka që nuk e di. Që në nga të Oliveria dhe të folu me ton. Looking good and solid. Thank you. Now, I don't have much money. But as promised, that old Jack Bear over there is all yours. It should do well until you can afford a real new tractor, but you can totally start field work now. Yep, my funds are kind of short, but I think I'll need more farming machines. You should talk to people. I'm sure a lot of them will have some work for you too. You'll need a plow, a seeder perhaps, and I've seen a cultivator already on your farm. Good luck with farming. I will look around. Thank you. Ok, ky burri shqip Oliveri um ka kalzue shumë mu, po thët qaj traktori, po thët është i yti tashmo, mere po thët dhurat e kije, edhe po thët, shumë i mirë koka, pasha zë nësë kompo njëri matë mirë se ky, edhe më tha, mere thët traktori, tha dhe mund është të vetëm të toka jote aty me punu, tha. E ki tha dhe më thonë aty, dhe më thonë plugin e kultivatorin, mund është ta mjanis dhe më thonë me punu aty, mirë po thët, ky traktor po thët është i mirë, mirë po nuk është po thët, aq i mirë. Nuk është aq i mirë sa traktorit që kemi bliti ma qëtajt. Mirë po nashi për një herë kena me hecme që traktorin. Mas dikuri kena me asin një traktor tjetër kena me bli. Ako, okej shipe? Mirë po për momentin e duhet me që traktorin me hec. Sepse nuk kena njerë pore. I kena 520 euro. Mujna ose qështu me hecme traktor. Mujna ose qështu. Po ose mujna duhet edhe mja kol dritët. E kum kol dritat. Ua, traktor! A, i sa i fort kuka, nga lja drita që ditën s'na vynë. Ha, 23 km nërë po jetës. Ishpa, kje që është truz. A, truz kuka. Për me lëshun lërë, adi. Për me mujt me jetës vetë, nëse s'na vynë lërë, vesh më konaj për pjetëze. Atër mujna, okej. Okay. Me që traktor shqipëna kena me bon shumë pun. Kena mja lidha cenën për masë. Edhe kena brr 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 me shkua në këni. Hajde të posht. Ta ullon të i ka fitu një traktor, boys. Ta ullon të i ka fitu një traktor, shqipe. E ka fitu ta ullon të një traktor. Mirë, po nuk e diju në maspori. A e kom grun. Ako me bo një grue. Nuk po kuptej shqipe, su në mazi e pos në shtrotën e grusteme. Ato i bjen që e kam ato, po mos është aja dikun pushime. Ose edhe, në jena vetëm si, që me thonë, jena si, vetëm si bashketojna mos si në martuet, dhe me thonë rrina që ashtu. Nuk jena martu, alo, okej, okay, vendosëm shqipe traktorin që tu. Dolëm jashtë nga traktori. Edhe të olon të juve pjo thëtë, falem deri shumë që e gjeni shqipe që të videon, deri që tu. Në qofë se shqipe pi pëlqen që ke loja. Me të vërtet pjotam. Në qofë se onë të pëlqy që ke loja shumë. Kur kena me pru kofsh këtu. Kena mu martu e me atë grunë teme. Kena me bon fmi. Kena me pru kofsh. Kena me... Shtë sen kena me bon ferm. Qofë se pëtën e që ato me po. Bëne që të video mas shumë të lojka. Prekje me njerë të lojki. Mas arënë që është me modha me bo subscribe. Për mas me upë qatë video. Edhe shqipet e mija, David dhe nëra dhe zoti rritë të ashpasoj ju falë të më të shqipet e gjithë mundet e një ju, miru pafshim, edhe të shqemi shumë shpejt në video të rrallë shqipin, miru pafshim.